Partia Demokratike ka mbyllur me disa lehtë marrëveshjen për zgjedhjet e 25 prillit, ndërsa për pak ditë pritet nën shkrimi zyrtar. Me aleatët është negociuar individualisht, ndërsa kreu i LSHK-s Dashamir Shehi thotë se më rëndësishme se ky proces është alternativa që do t'i ofrohet qytetarëve. Më të rëndësishme nga gjitha quhet tezat politike me të cilat do i afrohemi qytetarëve. Kjo punë e deputetëve sa janë, si do jenë e drejtëtan, unë them që i ka ardhur fundi dhe. Në proces diskutimi, Partia Demokratike është me Republikanët, ndërsa diskutimin më të gjërë e ka me Lëvizjen Socialiste për Integrim, me të cilët do duhet të vendosë edhe për taktikat elektorale. Sigurisht që ka një tezë, do hyet me lista, do hyet me dy lista. Po kjo më thënë drejtën është për teme, pse kjo është një marrëdhënie dhe një marrëveshje midis PD-s dhe LSI-s. Nuk na afekton ne tjerët. Ne kemi bërë një marrëveshje me kohë me Partinë Demokratike. Partia Demokratike po respekton, kjo është e gjithë. Opozita pritet të dalë me dy lista për deputetët dhe kjo si tentativë për të maksimalizuar votat në qarqe të ndryshme. Krahas diskutimeve për 25 prillin, Partia Demokratike do të nënshkruaj me alatet e saj edhe një kontratë morale për bashkëpunimin pas 25 prillit në mënyrë që të mos ketë trafik të deputetëve.